Faleminderit. Është fatkeqësi që të bëjmë histori gjëra që janë krejt ordinere. Ju e njihni personin tim, unë gjërat i shpreh publikisht. Janë qëndrime politike, s'ka asgjë personale. Kështu që çdo gjë tjetër është thjesht insinuata e njerëzve që janë aksidente historike dhe është për t'i dhënë rëndësi vetes tyre. Pa e kërcënuar ato gjëra e keni kërcënuar, e keni telefonuar. Është vërtet kjo? Pse do ta kërcënoj? Po pam që e pritet aty jashtë. Po kërkua ti shpjegime a telefonuar apo? Një deputetët dhe komunikojnë. Tash Valteri ta gjej veten e tij, unë nuk jam këtu as për të merrem me Valterin. Në fund fundit thash, këto janë çdo parti ka qëndrimet e saj politike, unë nuk e di çfarë qëndrime ka Zoti Valteri, por më vjen keq që debati i rëndësishëm për ligjin të kaloj në gjëra personale. Çfarë është kjo personale, Zoti Valteri? A diskutojmë për çështje personale, akuzat personale? E rëndësishme është këtu, unë akuza personale kam dëgjuar nga të gjithë. Ah, më vazhdimisht jam marr. Kush është në politikë ka akuza personale? Më gjeni njëri që ka një lloj peshe. Ku atë shpjegim ose bisedojmë për akuza personale? Nuk merrem tash me historitë me çfarë i thash unë Zoti Valteri, por çfarë më tha Zoti Valteri? Po çfarë i thash? Unë kërcënoj njëri. Ajo si duket disa njerëz janë mërzitur me ndryshimet e ligjit zgjedhor dhe nuk dinë të kontrollojnë emocionet e tyre. Kaq. Por e rëndësishme është sot po ndodh një gjë e madhe, po kalon ligji i zgjedhor që jep mundësi hapjes listave që besoj dhe Zoti Valteri e tjerë kanë kërkuar më kohë. Valteri u shpreh se janë bler deputetë opozitës parlamentare për të votuar. I ka votat majoranca. Ti denoncoj, po i ka, ata që jam. Okej.